që keni ardhë sot në këtë konferencë. Dyton me një shpejtësi të jashtëzakonshme që ashtu për para demarkacionin e kufirit me malin e zi, pra dhe së shpejti do të sjellë edhe në kuvend këtë marrëveshje, ndonëse e ka shumë të qartë për dëmin që do t'i shkaktohet përmes kësaj marrëveshje. Kjo qeveri ka filluar që të bëjë presion të jashtëzakonshëm mbi deputetët e kuvendit të Kosovës dhe qytetarëve po i bën shantazh duke ju thënë se poqëse demarkacioni kufirit me malin e zi nuk ratifikohet brenda këtyre ditëve, atëhere Kosova do të humbë shancin historik, së që po quajnë ata, të liberalizimit të vizave. Ndërkohë, ne të gjithë e dim që kushti për liberalizimin e vizave nuk është vetëm kjo e demarkacionit, mirë po kemi edhe kushtin tjetër, si që është kushti për luftimin e korupcionit dhe krimit të organizuar. Kosova duhet të plësoj këtë kusht dhe që të hestutje, pra më saktësisht në raportin e Komisionit Evropian, kërkohet nga Kosova që të krijoj një regjistër të hetimeve dhe të vendimeve të formës së prerë të gjykatave, po ashtu të bëj konfiskimet lidhur me rastin e krimit të organizuar dhe të korupcionit, sidomos në nivelin e lartë. Tator të vitit 2017, Bashkimi Evropian ka angazhuar 3 ekspertë që të bëj vlerësimin e kapaciteteve të sistemit të drejtësisë të Kosovës për të luftuar krimin dhe korupcionin në vend. Mirë po, kjo i ka marrë kohë disa muaj dhe tashmë ky raport është publikuar. Këtë raport, këta ekspert ja ka ndërzuar të gjitha institucioneve të drejtësisë në vend, po ashtu përfshirë edhe Ministrinë e Integrimeve Evropiane. Këtë raport nuk ja kanë prezantuar asë medjave, qytetarve dhe asë neve si deputet të kuvendit të Kosovës. Arsyeja pse ky raport përmbahet si themi mshëftas apo larg vëmendjes së publikut është për shkak të gjeturave që ka prezantuar ky raport. Pra ky raport konstaton thjesht dhe qartë se Kosova, pra sistemi i drejtësisë në Kosovë ka dështuar në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Shqetësimi kryesor po ashtu mbetet tek pavarësia, mungesa pavarësisë së gjyqësorit dhe autonomia e prokurorëve, sidomos në rastet kur kanë të merren me krimet dhe luftimin e korrupsionit në nivelin e lartë. Gjyqësori konsiderohet të jetë jo profesional, indikuar politikisht, si dhe i korruptuar. Ndërsa sa i përket hetimeve penale, raporti konstaton se mungon nga dëshmëria dhe nuk është bërë asnjë përpjekje për të hetuar kokat e organizatave kriminale. Pra edhe atëherë kur ka hetim, hetimet fokusohen në nivelin e ultë, pra jo në nivelin e lartë të personave të përfshirë. Ky raport i cili vjen pak ditë para se qeveria të sjellë në kuvend ratifikimin e demarkacionit, nuk lë hapësirë për të besuar qeverisë se liberalizimi i vizave do të ndodhë me njëherë pas ratifikimit të marrëveshjes. Qytetarëve, ne kemi obligim të ja themi të vërtetën, pra nuk ka heqje të vizave përderisa sistemi i drejtësisë nuk lufton korrupsionin dhe krimin e organizuar. Duhet ta kemi edhe një gjë parasysh, sepse jemi në prag, pra të pranimit të raportit të rëndësishëm për Kosovën, pra raportit të vendit të cilin e dërgon Komisioni Evropian. Lëvizës Vetëvendosi ka shkruar një letër publike kryeministrit zotit Ramush Haradinaj, ku ka ofruar, do me thënë, nga dishmërin për bashkëpunim për të zgjidhur këtë qështje. Nuk mund të ketë, do me thënë, ratifikim të demarkacionit pa u korrigjuar, do me thënë, problemi apo dëmet që na i ka shkaktuar marrëveshja e Shimthaqit. Ne kemi një raport të saj përket demarkacioni që është raporti zotit Bulliqi. Ne po ashtu kemi kërkuar debat parlamentar për shkak se është e papranueshme për neve që qeveria të formoj një komision, do më tënë shtetror, i cili e ka për detyrë që të meret me të gjeturat saj përket kufirit me malin e zi. Për ne është e papranueshme se si asë njëherë kuvendi Republikës Kosovës nuk e ka diskutu këtë raport, që dëshmon që Kosova, do me thënë, ka humbur teritor, është senuar rënd teritori Republikës Kosovës dhe janë dëmtuar interesat strategjike ekonomike të Republikës Kosovës. Ne kemi kërkuar debat parlamentar për këtë, ende nuk e kam proceduar qëllimshëm,
Ne i bëjmë thirrje qeverisë që të tërhiqet nga procedimi i këtij demarkacioni. Ne kemi shpreh gatishmëri të punojmë dhe të angazhohemi edhe sa i përket demarkacionit, pra për vijën reale me malin e zi, por po ashtu edhe sa i përket krimit organizuar dhe korrupsionit. Gjatë këtyre ditëve pra jemi marrë edhe me propozime qoftë me komision hetimor për demarkacionin, qoftë me konferencë ndërkombëtare të cilën e kemi propozuar për diskutuar për kufit e vendeve, domethënë në rajon. Por po ashtu jemi të gatshëm të punojmë edhe dhe të angazhohemi edhe sa i përket krimit të organizuar dhe korrupsionit gjithësisht luftimit të tij përmes nismave ligjore në kuvend, por edhe çfarë do kontributi ku ne mund të kontribuojmë.